Çmimet për të vizituar parkun antik të Butrintit kanë shqetësuar vizitorët e huaj, të cilët thonë se duhet paguajnë 700 lek, dy fish në krahasim me vendasit. Por përveç kësaj, një grup turistësh grek ankohen për praktika të dyshimta ndërsa kërkojnë të hyjnë në park. Imaste ena grup apo Athina? Jemi një grup nga Athina dhe kemi bërë 11 ditë udhëtim nga Kroacia, Malizie deri këtu në Shqipëri ku kemi qëndruar 4 net në Kruj, Tiranë, Fier dhe Gjirokastër. Kemi kaluar shumë mirë. Shohim që Shqipëria ka ndryshuar dhe është zhvilluar dhe ne kjo na gëzon. Kemi ardhur në Butrint për ta vizituar dhe punonjësit na thonë që duhen 300 lek të reja për person. Ne nuk kemi lek, por kemi euro dhe më shkruan 5.5 euro në këmbim të 300 lekëve. I them që kjo nuk është në rregull dhe më thot, po të doni futuni, në mos dilni jashtë dhe jemi mërzitur ditën e fundit. Këtu të gjithë njerëzit janë moshe 3 që rrinë në VAP. Un pagova 4 euro, më than 5 euro në fillim, pastaj 4 euro. Në fillim na tha ai biletave që kushton 300 lek. Ne i tham në euro, më tha fillimisht 5 euro dhe pastaj e uli në 4 euro. Shoqëruesja e grupit Gjena Petro konfirmon problemet me çmimet. Në qoftë se vendi jon do që të tërheq turista, nuk duhet të bëj këto gjëra, dallime të tilla. Drejtori parkut antik të Butrintit Gjergji Mano thot se është informuar për problemin nga punonjësit. Sqarimi është bërë qytetarëve të interesuar, të cilët disa prej tyre zgjodhen që mos ta vizitojnë parkun të Butrintit, nisur nga shmimi i biletës. Në fakt ky është një problem i vjetër, të cilin ne kemi raportuar dhe në Ministrinë e Kulturës dhe mendoj se është një grup puni i cili po i merr në shqyrtim biletën e hyrjes jo vetëm në parkun kombëtar Butrintit, por edhe në sitet dhe në muzeet e tjera në Republikën e Shqipërisë. Parku antik i Butrintit vizitohet nga rreth 160.000 turistë. Biletat elektronike janë inauguruar më 12 korrik 2012 nga ish ambasadori amerikan Arvizo, ndërsa vlera e tyre u miratua nga Ministri i Kulturës së kohës Ferdinand Xhaferri.